pa ndërës shumë, zotë u dhesi i tubimi parazgjedor, i dërore kryetar, zotë i Nagi Parifi, me bashkëmtor, të ndëruar vendas të Muhovsit, të Bilinicës, Breznicës, Petronovsit të madhë, dhe gjitha të pjesëve dhe lokaliteteve, të komunës Bujanovsit dhe Kamenicës, tu është edhe i mami i gjamisë të fshatë të Karacet, të poshme. Lejonit ju përshëndes dhe ju shprejë një knacit veçam që sot jam në këtë të bimë para zëdoj. Unë kam qenë një njëftuar nga Sabedini, prej Bilinicës, që dhe të vjenë kandidati për kryetar në Gjepalike në Bilinicë, por u gëzova shumë që po marrë një pjesë bashku edhe në Muhovsë, dhe të vazhdojmë edhe në Breznicë, dhe vetëm nga vullnetë edhe nga dëshira e me ko marrë këtu, që sa do pak të kontribuojmë për zgjedhjen e kryetarit të ashtu të komunës e Bujanovsit, Magjitër Nagi Parifi. Vullnetë dhe dëshira është për zotin Nagi Parifi, për shkak se kjo është kryetari i parë në historinë e popullës shqiptarë në komunën e Bujanovsit. Ishte gëzim i madh kur komunë e Bujanovsit për herë të parë e zgjodhi zotin Nagi Parifi kryetar të komunës. Ky gëzim jo vetëm për qytetarët e komunës e Bujanovsit, por ishte edhe për gjithë Kosovën dhe mbarë shqiptarinë. Po, ne kemi qenë kryetar po ashtu të komunës e Kamenicës dhe me njerë pa të fillu bashkëpunimin me zotin Nagi Parifi. Por fatkesisht, kjo bashkëpunim u ndërprej në mandatin që sa po do të alojnë pas. U ndërprej ai bashkëpunim, jo për arsye që ne nuk ishim të interesu me bashkëpunu, për kundra zi ne imi mundu me përkra këtë ta qytetarë, me mundësit tonë që i kemi për pastrimin e rrugve, një copë e asfaltit është të shtrua që lidhët me Breznicën e tjerë, por ishte kryetari aktual që nuk shprejë kur farë interesime me bashkëpunu me neve dhe me komunën e Kamenicës. Unë nga përgoja po them që kanë fillu edhe disa projekte këtu sa për ndështë ati mashtruar qytetarët e kësa jone se po dërë me punu kryetare aktuar diçka. Këto mashtrime besoj që nuk dhe të ketë mundësi të bëjnë këto, por këto projekte me vend e tha edhe kandidati për këshiltar, Ramush Ismaili, dhe të vazhdojnë në mandatin që dhe të merë zotin Agje Parifi për kryetarë komunës dhe këshiltarë. Për kandidatin Ramush Ismaili, unë kom fjallë po ashtu shumë të mira, përshkak se është punëtor shumë vjeqar i drejtërisë për katastrës gjeodezi dhe pronësi, edhe është një dhe punëtorët më të mirë, jo vetëm të drejtërisë, por të administratës komunale. Është një njeri që ka përvoj, edhe në politikë, por edhe në profesionit që e ka, dhe dhe të kontribuan pa dyshim për të mirën e qytetarëve e vetëm të Muhovsit, për në përgjësi të Malësisë e Bujanovsit dhe në përgjësi për qytetarët e tanë komunës e Bujanovsit. Kisha dashtë që me 6 maj, apo edhe me 7 maj, edhe unë të jem pjesë përbërse e fitores se madhe, partijës demokratike, partijës të Sali Berishës, se Sali Berisha ka këtë emë të partijës partija demokratike. Besoj se kjo dëshire juvja dhe jojnë e përgjësi do të realizohet edhe do të vazhdojmë për përparimin e këti lokalitetet dhe gjitha lokalitetet në tjera
sempre para si, para o comune, dá-te a mim o teu boa noite. Falem deste.